Për fushatën për kace të tyre 6 zgjedhjeve, do të organizohemi sa më mirë, por pa lënë pas dore asnjë angazhim tjetër, dhe mbi të gjitha duke mos e humbur fokusin nga këshillimi kombëtar në tërë territorin e vendit. Sepse këshillimi kombëtar është edhe një shtys që të gjithë deputetët dhe deputetet të kthehen tek njerëzit dhe të rrim pranë njerëzve. Forcat e angazhuara në këto 6 bashki do të jenë thuajse tërësisht forcat vendore. Pra deputetët dhe partia e këtyre njësive së bashku me drejtuesin politik të qarkut pa diskutim. Mesazhet tona duhet të jenë thuajse tërësisht të lidhura me hallet, me problemet dhe me shpresat e komuniteteve vendore të tyre bashkive, ndërkohë që sa më pak politik në këto zgjedhje, aq më mirë, pasi politikisht panorama e këtyre zgjedhjeve është krejt e qartë për gjithë. Nga njëra anë ne, me ofertën tonë të punës për komunitetin, nga atyre tjetër kundështarët tanë politik. Në 6 sheshe për 12 ose 18 për sheshe. Në varet si do rështohen. Po 12 minimumi, 18 e mundshme edhe më shumë në basa. Nga njëra anë ne, 6 kandidat të cilët dhe dhe fërë një mundësi zgjedhje të bazuar të këpuna konkrete, nga tjetër ata, me 12, 18, ose më shumë kandidat, që dhe luftojnë për mbijetesën politike të 2 apo 3 udhëzve partijak këtu në Tiranë, dhe që s'kan asnjë lidhje me këto zgjedhje në vetë vetën.